22 gradë cilat ndodheshin në spitalin e Burgut me mas sigurimi shtrim të detyruar në spital psikiatrik apo mjekim të detyruar në spital psikiatrik janë zhvendosur që prej së premtes këtu në Burgun e Grave 325 në kryeqytet. Kjo për shkak sepse spitali i Burgut po tentohet të kthehet në një spital COVID, i cili do të trajtoj vetëm personat infektuar me koronavirus të cilët aktualisht vuajnë dënimet e tyre në burgjet e vendit. Aktualisht në Burgun Alidemi ndodhen më shumë se 70 gra dhe me styre nuk është identifikuar asnjë prekur nga COVID-19. Rastet deri më tani janë konfirmuar në Burgun 313, ku ka 13 të infektuar. Burimet e Adunjus thanë se 22 gratë e transferuara nga spitali i Burgut, po qëndrojnë në të njëjtin ambient me të paraburgosurat e 325-ës, pa një afat të caktuar. Të njëjtat burime informuan për shtim të personelit mjekësor në institucionin penitenciar të Alidemit për shkak të problemeve shëndetësore mendore që kanë disa prej grave të transferuara. Drejtoresha ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Erida Skëndaj, thot se të dënuarat me mjekim të detyruar duhet të trajtohen vetëm në spital dhe jo në burgje. Si personat me mas mjekësore dhe personat me mas sigurimi shtrimi përkohshëm në spital psikiatrik nuk duhet të qëndrojnë as në kushte pandemie dhe as në kushte normale në sistemin e burgjeve. Por Shqipëria prej gati 2 dekadash po imban në sistemin e burgjeve në munges të një spitali psikiatrik të veçant dhe në vendimin e fundit të gjykatës së Strasburgut për Shqiprin, Strazimiri kundër Shqipëris, përfajsuar nga avokat Komitetit Shqiptar të Helsinkit, kjo është konsideruar në shkelje të konventës europiane të drejtave të njeriut. Zgjidhja e problemit të dënuarave me mas mjekësore ka qenë një nga rekomandimet më të forta të Komitetit Evropian për parandalimin e torturës. Në këtë motiv, qeveria shqiptare paralajmëroi se do të rikonstruktonte Burgun e Lezhës ku do të zhvendoseshin të dënuarat që ndodheshin në Burgun e Zaharis në Kruaj, sikurse edhe në Spitalin e Burgut në Tiranë, por në këtë moment që flasim, një iniciativë e tillë ende nuk është kthyer në një vepër. Ka një mos marveshje e cila është krijuar midis institucioneve kompetente dhe kompanisë kontraktuar. Kjo ka sjell që këta persona të mos transferohen në ambientet që duhet të ishin të dedikuar sot për këta persona. Edhe avokati i popullit ka ngritur shqetësim për trajtimin e të burgosurve dhe paraburgosurve gjatë periudhës së COVID-19 dhe ka kërkuar transparencë nga Ministria e Drejtësisë dhe drejtoria e burgjeve, veçanërisht pas identifikimit të rasteve tek 313.